Përshëndetje nga makina me qira Albania, jemi duke prezentuar një nga makinat e Theo Global dhe jemi me këtë Porsche e bukur, një makinë luksoze. Po ju tregojmë pak ambientet e brendshme. Me këto ngjyrat e kuqe këtu, që po më përqeka kaj shumë. Një si kjo do ta marrë edhe vet. Është me kamio automatike. Ka edhe këtë panoramike në të lartë. Këtu jemi në pjesën e pasme tek sedidjet. Kjo është në pjesa e pasme e makinës. Për të gjithë ju që doni të rezervoni këtë makinë, klikoni linkun e më poshtë.